Gentiana Sula, zëvendës ministre e mirëqenie sociale, është zgjedhur nga Komisioni Parlamentar i Ligjeve, antare autoritetit për informim mbi dokumentat e ish-sigurimit të shtetit. Po falënderit, kundra, 4 kundra, asnjë abstenim. Opozita votoi kundër kandidaturës që vjen si propozimi i qeverisë, duke e argumentuar votën me ligjin në tërsi. Ish punonjësit e sigurimit të shtetit janë sot kudo në administratën tuaj të re të rilindjes. Simbolet e ish diktaturës shfaqen rëndomt në praktivitetet tuaja në mënyrë të vazhdueshme. Bunkerët po ndërtoni dhe në mes Tiranës. Dhe në këtë kuptim, ligji është vërtet një farsë dhe një fyrje për ata që kanë vuajtur nga diktatura komuniste. Ditët e ardhshme, Komisioni i Ligjeve do të marrë në shqyrtim 10 kandidaturat e tjera për antar të autoritetit për informimin mbi dokumentat e ish-sigurimit të shtetit, dhe mes tyre do të zgjedh 5. Në parlament janë regjistruar si kandidat Daud Gumeni, Drita Abdyli, Lurim Grabova, Selami Zalli, Gjon Fierza, Haqif Gjana, Simon Miraka, Marenglen Kasmi dhe Elmira Shtino. Autoriteti për informimin mbi dokumentat e ish-sigurimit të shtetit do të kryejë verifikimin e figurës së zyrtarëve të lartë në lidhje me periudhën e diktaturës. Voton dhe që vendos. Faleminderit zonja Sula, faleminderit kolegëve, gjithë mirë.